Edhe në Asamblenë Socialiste të mbledhur në Vlorë, kryeministri Edi Rama e fokusoi fjalën e tij tek çështjet më të rëndësishme që nga reforma në drejtësi, integrimi deri tek zgjedhjet e ardhshme vendore. Për asnjë arsye nuk e tradhtojmë dhe nuk e kemi tradhtuar në asnjë aspekt atë vot. Nuk e kemi marrë atë vot për të kthyer mbrapsht reformën në drejtësi dhe reformën në drejtësi do e çojmë deri në fund. Nuk e kemi marrë atë vot për të kufizuar pushtetin e drejtësisë dhe pushtetin e drejtësisë, të cilin e pavarësuam ne Partia Socialiste se pa vullnetin ton nuk pavarësohej drejtësia. Do rrinte ashtu siç e gjetëm ne dhe siç ka qenë që nga 1912. Shpata e drejtësisë ishte në zyrën time që nga 1912. Ne ja dorëzuam një pushteti tjetër. Rama sërish tha se dera Bashkimit Evropian tashmë është e hapur për Shqipërinë, por sipas tij duhet bërçmos që të avancohet sa më shpejt. Jashtëzakonisht delikat, sepse duhet kuptuar plotësisht ashtu siç është. Nuk është një moment i cili do të zgjas pafundësisht. Është një moment i cili është krijuar nga bashkimi i gjithë ose rreshtimi i gjithë yjeve në favorin tonë. Më tej Rama theksoi se shqiptarët në zgjedhjet e ardhshme lokale duhet të konfirmojnë mbështetjen për Partinë Socialiste, pasi sipas tij kjo është e vetmja forcë politike që mund të përmbush misionin e antarësimit të vendit në Bashkimin Evropian.